Skulptura dhe materialet e gdhëndura përbëjnë një nga specialitetet kryesore në Liceun Artistik Jordan Misja, por edhe në këtë ekspozit me punimet e të gjithë studentëve të diplomuar këtë vit. Do i komentojmë së bashku këto punime me profesor Emanuel Salikoko, i cili ndjek përdit procesin e krijimit të studentëve dhe në fund bën edhe vlerësimet e tij për materialet dhe për veprat e realizuara dhe të përfunduara. Profesor, po na thoni pak më parë që janë punime që kanë dalë edhe për te pritshmërive të vetë studentëve apo edhe tuajat. Si i keni parë këtë vit? Përshëndetje dhe faleminderit. Lënda e gdhëndjes në skulptur vjen si një proces i gjatë, ku skulptura realizohet në balë, derdhet në alçi, pastaj realizohet në material dhe jemi shumë të vëmendshëm për përshtatjen e materialit të duhur. Ka disa gjëra që nuk realizohen mermer, realizohen në dru. Ka disa gjëra që nuk realizohen në gur, realizohen në mermer, dhe gjitha këto ne e shikojmë me shumë kujdes bashkarisht me nxënësit, që pritshmëria të jetë sa më e madhe ose nxënësit i marrin më të mirën e mundshme. Kjo është një rrugë e gjatë, fillon që në vit parë, vazhdon me vitin e dytë, vazhdon me vitin e tretë deri me diplomat. Aktualisht këtu kemi të ekspozuara punët në materialet e forta të diplomave të nxënësve. Në lidhje me ato që ka ndonjë nxënës që thatë juve që i kalon pritshmëritë e nxënësit, në rastin konkret është e vërtet, këtu kemi të bëjmë me portretin e Ali Pashë të Pelenës të nxënësit Alban Smaçi. Nga përvoja ime e vogël, modeste, ose nga ndjekja ime e nxënësve vit për vit edhe vazhdimisht, realisht në këtë rast kemi të bëjmë me një portret që i ka kaluar pritshmëritë e nxënësve. Dhe kemi të bëjmë me një nxënës i cili e ka shikuar krejt ndryshe vitin e tretë, me një start të ri dhe me një përfundim të ri, pse jo të shkëlqyer do të thoshja. Për të vazhduar më tej. Me... Na përmendët faktin që është e rëndësishme që studentët ose nxënësit përpara se të nisin realizimin e një punimi, të kuptojnë se cili është materiali i duhur për karakterin që ata do të trajtojnë apo për tematikën që ata do të trajtojnë. Është e vështirë për ata në ciklin e liceut artistik në këtë moshë, në këtë periudhë që ata sapo le të themi kanë nisur karrierën e tyre artistike të bën këto vlerësime apo është e rëndësishme që ju me udhëzimet tuaja ti orientoni për të arritur atë momentin ideal dhe atë përfundimin që e sjell veprën pastaj në këtë imazh. Për të ardhur në këto rezultate, ne bazojmë kryesisht programin të shkollës ose siç jemi mësuar të themi kohët e fundit kurrikula. Ajo është e pasur me të gjitha materialet dhe nxënësi që në vit parë i një materialet shumë mirë, drurin, gurin, mermerin, metalin. Në përshtatshmëri me detyrat që bën, ne i ofrojmë atit sugjerime ose mendime më të sugjerimeve që ky motiv që ai ka zgjedhur i përshtatet këtij materiali ose atij materiali. Si kalon vitin e parë, nxënësi, padyshim që në vit parë i ka ato vështirësi sa i e prek me dorë, gdhën për të parë, e godet për të parë, patjetër që i ka. Dhe si kalon këto vështirësi vitin e parë, në vit dytë e mbrapa, ai fillon dhe përzgjedh dhe vetë në mendjen e vetë që, shiko, profesore, kam bërë këtë skicën, po sikur të jemi me mërë të mirë, do të jetë më mirë nga guri ose nga druri. Dhe ne përpiqemi me mundësit që ekzistojnë, që ka shkolla ose për te shkollës që ti plotësohet kjo kërkesë nxënësit për të marrë detyrën më të mirë të mundshme. Sa kalon viti dytë, gjysma e viti dytë, padyshim që detyra mund të jetë më e lirë, ka ndonjë nxënës që për preferencat e tij që ka nuk them se i kalon tagent detyrës, po i kalon pak si mes për mes, në një moment të caktuar ai mund ta lërë gjysmën. Dhe kjo e favorizon ata për pretendimet që ka, e favorizon. Dhe padyshim që unë e përkra këtë ide të një nxënësi që është i shkëlqyer, që i ka dhënë provat që detyrën e realizon shumë mirë dhe mund të bëjë diçka edhe për te detyrës. Në këtë rast, në këtë ekspozit, kemi një figurë të Skënderbeut të ulur, të bërë po nga ky nxënës Alban Smaçi, e cila edhe për dimensionin që ka, edhe për anën konceptuale të asaj figurës, që një nxënës në vit tretë të kompozojë një figurë të ulur të Skënderbeut, të dimensioneve ndoshta 60 cm, padyshim që ky është një pretendim shumë i madh i këtij nxënësi dhe besoj që ja ka dalë, sepse kur them ja ka dalë kam parasysh që jo thjesht detyrën fizike, po fakti që ja e ka futur në mendje këtë figurë, ka futur në mendje që unë do ta realizoj këtë gjë. Pavarësisht kohës ose në investicie teknike rrugës,
por në moment që ai e ka në mendje do të thotë që ai është një proces që ai fizikisht pastaj e rezauron me lehtësi. Cilat janë karakteret që zgjedhin ose që ndoshta vendosen përballë detyrimit nxënësit për të trajtuar me veprat e tyre nga Ali Pasha te Skënderbeu, ndoshta pastaj tek ndonjë portret më imagjinar, i referohem këtu pak edhe skulpturave të Drurit që nuk shquhet imazhi plotësisht. Nxënësit fillojnë në vit parë me detyra kurrikulare, brezi dekorativ, motive floreale, rozeta, vazoja dekorative. Vim në vit tretë, që punët janë punë diplome, kemi të bëjmë me dy drejtime kryesore. Njëra është portret relief, ky portreti në një farë mënyrë është i përcaktuar, duhet të jetë portreti një heroi kombëtar, një artisti të madh, jo vetëm kombëtar, por edhe rajonal, edhe më gjerë. Pjesa tjetër është një figurinë. Figurina ka dy drejtime. Prapë për t'i dhënë një mundësi nxënësit. Figurina është drejtimi i parë është kostumi popullor që ata të njihen me të gjithë elementet tradicional kombëtar dhe pjesa tjetër është motivi i lirë. Tek pjesa e motivit të lirë ata mund ta zgjedhin figurinën si të duan ata pa patur asnjë lloj paragjykimi. Çfarë keni spikatur? Po them te nxënësit e këtij viti që diplomohen këtë vit. Çfarë keni spikatur te kjo pjesa që është plotësisht në dorën e tyre, sepse ndoshta aty ju si profesor zbuloni pak më shumë për karakterin e studentit, zbuloni pak më shumë për idetë e tyre, për atë se çfarë atyre si artist tashmë u tërheq vëmendjen dhe kërkojnë ta reflektojnë me punimet. Tek pjesa e detyrës së portretit, unë përpiqem të jem shumë korrekt, maksimalisht korrektësisht me detyrën e portretit, sepse portreti është një gjini në skulpturë që ata do ta ndeshin tërë jetën, nëse do të merren me skulpturë. Është e pashmangshme. Pjesa tjetër pastaj që është figurina në dy drejtime e lirë dhe me kostume popullore, sigurisht mua më pëlqen që ti stimuloj ata tek zgjedhjet e lira, sepse ata vënë veten në provë për të kompozuar. Dhe nxënësi i vitit të tretë patjetër duhet të kompozoj, duhet ditë kompozoj, duhet të mësoj elementet e parë të kompozimit, sepse ai do të shkojë në Akademinë e Arteve. Jo vetëm në Shqipëri, por kanë nxënës që shkojnë në Akademinë e Arteve dhe jashtë shtetit, dhe aty përgjegjësia për të kompozuar ose cilësia është akoma më e lartë. Dhe kjo na vën në një sfidë ose në një provë të gjithëve ne, edhe mua si mësues kryesisht, edhe nxënësit. Dhe në shumicën e rasteve un parapërqej të la ata tek kompozimet e lira. Kam një përshtypje të vogël, nuk dua të mbindje, që kur njeriu e le të lirë, ai është i përgjeshëm. Atëherë ne i marrim atij më të mirën. Dhe edhe këtu po t'i hedhim një sy figurinave që janë këtu, prevalon tema e lirë është më e arritur, më e plotësuar, më e realizuar. Qoftë nga pikpamja kompozicionale, qoftë nga pikpamja tekniko-mjeshtrore e materialit që kanë zgjedhur. Keni patur ndikim në veprat e përzgjedhura në skulpturë gjithmonë për t'u bërë pjesë e ekspozitës? Apo ka qenë tendenca për t'i prezantuar të gjitha, po thuaj? Përgjithsisht, unë nuk kam ndikime të forta ose të drejtë për drejta. Jam një lloj mësuesi që nuk shteroj së dhënë referenca dhe sugjerime, por më pëlqen që nxënësi i vitit tretë tjetë bashkëvendimarës me mua për atë që ka zgjedh, për atë që ka përzgjedh, për atë që selekton, për atë që ekspozon dhe gjitha me radhë. Kështu funksionon grupi i gdhëndjes të kunë, që nxësi ka prevalon shumë, edhe duhet të prevaloj. Jemi në një moment, nëse në një kohë, ose në një situatë që ne duhet të stimulojmë sa më shumë nxënsin që ai të bëhet një nxënës kualitativ. Nga teoria në praktik, me eksperiencën tuaj tre vjeçare me këta student që janë prezentuar këtë herë në ekspozit, cilat janë reflektimet që ndoshta shikoni në tre vite në këto punime, apo dhe në këtë ekspozit? Reflektim kam prapë nxënësin Alban Smaçi, kam dhe një nxënës Jona Zizaj, edhe ai ka dy punë shumë të mira, këtu ka një Udon Mermer dhe portretin profil të Aleksandrit Madh. Joni para se të vinte në diplom, erri me një ekspozit personale këtu në galerinë e shkollës. Ekspozita ishte gjithë përfshirje, ai është një nxënës që merret me fotografinë, përveç fotografisë kishte të gjitha detyrat e realizuara në skulpturë me dy kolegë të tjerë, kishte dy detyrat e realizuara me mua, kishte punë të bëra jashtë kurrikulës, jashtë shkollës, e cila rezultoi që ishte një ekspozit me mjaft pretendime dhe rezultat. Të dy këta nxënës këtë vit i selektoi sepse janë përpjekur, patjetër që mbështetja ime ka qenë e papërtuar në çdo moment, në çdo kohë, pavarësisht kam qenë në shkollë apo jo, çast që ata më telefononin për një ide ose për një mendim. Kjo e ka çuar pak ndjeshëm atelierin po edhe shkollën në përgjithësi, që nxënësi këtu e plotëson veten edhe me një ide jashtë kurrikulare. Dhe ne për këtë jemi
shumë krenar dhe përveç kësaj padyshim që kuptojmë që edhe puna jonë e grupit funksionon, sepse flasun tani që gjendem këtu, por për të shkolluar një nxënës në skulptur janë minimalisht 4 mësues. Pa foto këtu pastaj mësuesin e historisë së artit e gjitha me radhë, pra është një skuadër e vogël e cila është e prirur drejt dashamirësisë apo se drejt cilësisë së këtyre nxënësve, padyshim që ne përpiqemi të japim maksimumin. Ndoshta nuk jemi më të mirët, nuk jemi asnjëherë të pazësueshëm. Por deri tani jemi një orkestër që mendoj që nga viti në vit, edhe kjo ekspozitë është dëshmi, edhe ekspozita e nxënësit Pararadës që dëshmi, që ka pritshmëri dhe cilësi shumë të larta shkollën artistike. Përfitoj nga rasti që u bithirë të gjithë nxënësve të Shqipërisë, kudo ndodhen ata, të cilët kanë shqetësime sado të vogla për liceun artistik, janë të mbepritur të vinë sepse shkolla jonë ka vend për të gjithë. Un jam e sigurt që me eksperiencën tuaj 3 vjeçare me këta nxënës, jo vetëm keni ndjekur procesin e tyre të punës për të krijuar vepra të caktuara bazuar në programin e shkollës, por jeni përpjekur edhe të njihni pak karakteret e tyre, pak ndjeshmërinë e tyre artistike. Dhe duke mbajtur parasysh këtë, ku mendoni se do i shihni këta student në të ardhmen, pavarësisht rrethanave, pavarësisht gjithçka që mund të vendoset atyre përballë në arritjen e atyre synimeve të tyre në rrugën e artit? Pyetja është që shumë e gjatë, ta kap nga fillimi. Faleminderit. Është detyra jonë profesionale që ne të dallojmë tipikisht çdo fëmijë, çdo nxënës, se cilat janë prirjet e tij dhe ku ai jep më shumë. Shkolla është e tillë, pra shkollë profesionale, domethënë mund të jetë detyra e përgjithshme për të gjithë, po jo forma e realizimit dhe ndjeshmërisë dhe konceptimit e njëjtë për çdo nxënës. Pra ndryshe nga shkollat e tjera që profesori shpjegon biokimin apo letërsinë apo lën tjetër, ku të gjithë ai e shpjegon në një formë për të gjithë nxënësit. Ne e shpjegojmë veçanërisht për çdo nxënës, sepse kështu funksionon. Ndryshe nuk jemi në gjendje të japim mësimin nëse nuk e shpjegojmë specifikisht për çdo nxënës. Prandaj te grupet janë të vogla, prandaj shkolla ka këtë lloj drejtimesh, se po ishte do kishte 30 gdhënca guri për shemb ose 60 nxënës skulptura modelimit me baltë. Pikërisht për këto detaje kryesore, grupet janë kaq të vogla. Në lidhje me atë ku ishin nxënësit ton, para pëlqej ose edhe nxënësit u thënë vazhdimisht që gjëja më e mirë është skulptura. Unë nga njëherë tregojmë dhe mendje madh kur u flas nxënësve dhe u them kështu, që shkencëtarët janë vend parë, skulptorët janë vend dytë. Unë mendoj dhe them, dhe nga pritshmëritë që kam, po edhe nga provoja që kemi tani, sepse jemi një vend që ne minimalisht kemi dalë jashtë shtetit gjithë me 10 herë dhe kemi parë një gjë kryesore dominante. Sa zbresim nëpër qytetet që janë vatra botërore të qytetërimeve, shikojmë arkitekturë dhe skulpturë në mermer. Pastaj hyjmë brenda dhe shikojmë gjëra tjera. Dhe kjo më bën të them që realisht skulptorët janë vend dytë, shkencëtarët janë vend parë. Shumë sukses studentëve, shumë sukses edhe ju tashmë me mbylljen e vitit shkollor, një proces intensiv edhe ai. Faleminderit. Faleminderit juve si staf në përgjithësi, që zakonisht sa herë ne kemi evente ekspozita nxënësish ose për mbyllje diplomash, na gjendeni pranë dhe promovoni vlerat tilla. Faleminderit seriozisht.